nuk të vjen turp mua në ku, apo, a nuk të vjen turp piti për gjendën e imanit që ki, apo, a nuk të vjen turp që hala e dhe me do gjuna që ke, ka së marra piti hala, vazhdimisht mshira ti vjen të ti, nga gjithë thonë përfin, ma di nuk mund ta përshkruash se sa është e madhe, dhe prap je qaj ligo, dhe prap je qaj, andaj, Aswad ibn Jezid, ka qenë një nga djetarët e mdhej dhe ndëruar, ka qenë i njohër në përkushtim në ti në adhërim, dhe Allahu Subhanahu wa ta'ala. Andaj, thuhet për ta që ka agjeruar shumë dhe nësa i rëzverë trupi agjerimit të gjatë. Dhe adhërime të tira që i ka bërë apëtër. Kër i ka arë vdekja, e kam pa disi të shqetsuar. E kam pa disi të ngarkuar. Dhe në qëdit, ka onë, që ka kiti. Vesh në paqepon e gjunat mrenshë, në paqepon e munafik. Se e qëdim në për ty është tërsisht tjetër për kemë. Qëka është kështë qëtësim? Qëka? Për shfar asyje, e kam vetë njerës për rëthi. A ishtë në mëjnë të vdekis të për. Shikoni, qëka ka thonë? Ka thonë, e qysh mësë më shqetsua për, më mëjnë të vdekis të për. Ka thonë, vëllahi, në qofë se më vijen nga gjitha antë, fali Allahu të zogjel, ma falë, apo? Do të më preokupon të elhaja u minho, do të më preokupon të marja ndaj të jepë, nga ja që e kom bofën. A i sa i, a i ma falë, nuk më dënen për këtë punë. Për fakti që së më dënen, a nuk është me tarë marja që a ki boha? Marja së të hekët. Po, hekët gjunahi, hekët e keqja, hekët dënimi. Po, marja së banë më ne u hekë, Allah zënjë, a din ku je konti, kush je konti, a dhe kjo marën dhe Allah në me apërgjit vazhdimisht. Në kuptimin pozitiv, në rafshin pozitiv, që kur gjë mu mësme t'jap, vepë se s'ta ka marë shpirtin, apërën, para se mu falë, balasht. Balasht. Vepë se s'ta ka marë shpirtin, kërën e konë në dojnë gjynat duke bo, që atër t'kam shiru, apo t'kep a fatë për jetë, balasht. Pej që zëdite, derin dek, kur gjë mësme t'jap mu, balasht. Marë është me lipë mu, apëtë. Kaj që këtë është begati, apëtë. A nësa pe ashabëve luft në Bedrë një në konë të tarifin e Kurejshve? Në në Kurejshve në konë? Kër e kam pranuri që të omën e kam kuptu që kam bo? Apo? Qëfar kam thëmë? Janë betu në Allahun Gjellewala që i ka shpëtu adit. Kanë jo, jo, ose pranë po, pasha atë që më shpëtu e ditë në Bedrë të rënë. Të kam shtu, Allah, me 10 rarë ke mund me shku, apëtë. Me 10 rarë ke mund me shku. Ma dje, kër ke qenë në kulmin e gjunahit, apër, që aty, ku të që e konë, pe gjunahit, apër, qëfar të që e gjunahit, kur se konë të u falë heq, apër, ka mujt me që me lekë në vdikës, bere që të tërën, apër, qështë këshu të ka Allah Gjellewala, Allah në falët, apër, qështë këshu mdallë Allah Gjellewala, as namaz, as agjerim, as të ube, në dycina, bërlogjët shumë, apër, qështë këtë dojë për para, kejtë të kam shiru, apër, të ka fatizu, të ka unë a fatë Allah Gjellewala, të ka kynë ropë të mirë të jafën, o petë po të më shiran, po të më nësë me kuptu dinin e me ngu fene, me ndezu kurane e me u falë, o petë, dhe petë zimorën më nku, kjo është ka du të cilë të knjafën. A ne ka unë e së vetim në jezit, kredin mi falë apëtën, Allah Gjellewala, o petë gala së mjekët apëtën. Se falë apo, ku e marri Allah apëtën. A ne besimtar është i përgjethshëm, besimtar nuk është njëri, cikur se thënë, i paftyr, apëtën. Më rëndësirë që më smeshti në burg, dhe tani sogale, apet i del halkët për para. Po ti ke bu kremë, Allah, se ke pështu për i burgët me një qka, marrë më zirë për halkët që ke bu, është turpë. Kush e din brendin tonë e përvejstia? Asë kush, vëllah. Kush e din kualitetin e punëve tuja përvejstia? Vëllah, veç një namast neve, me mujt me e materializu në kualitet, apëton, dhe në maj lirë shba kese kjo gotë, apëton. Në thonë që namazi i fulonit që kjo është. Përshem, me pas mësi më materializu, apo? A do të keshë më mundësi me dojë para njerëzë? Me ka thotë i qka? Korë, vëllah. Allahu në mbulan, apëm. Allahu Gjellewala në mshiran. E prapë mos më të fru. Wa men a'rata an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا
ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى